Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Dalin faktet, sa paguhen banorët në javë për qëndrimin e tyre në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Big Brother Vip Albania, reality show më i suksesshëm, rikthehet të sezon televiziv në ekranin e Top Channel në një version krejtësisht të ri. Por gjatë 100 ditëve të izolimit, personazhe publike nga fusha të ndryshme do të bashkëjetojnë në shtëpinë më të vëzhguar në Shqipëri, ku do të duhet të përballen me sfida as pak të lehta, diktuar nga vëllai i madh. Të gjithë në garë për të rezistuar deri në fund dhe për të fituar çmimin për 100.000 eurosh. Mirpo sipas informacioneve të fundit, brenda produksionit, banorët nuk luftojnë vetëm për fitimin e çmimit më të madh, por edhe për qëndrimin sa më gjatë brenda shtëpisë. Arsyeja? Fare e thjesht. Çdo banor paguhet 1500 euro çdo javë për qëndrimin brenda shtëpisë, të izoluar nga bota jashtme dhe të monitoruar non-stop 24 orë në ditë.